Nutricisti, dietologët, janë terme bajgit prapërta, po nëse hynë pak më në detale, del ko gjeko klavitme. Se vetë nutricioni është një shkencë bajgi e re, cila me të madhe po ndryshon, edhe ajo që ka qenë shumë arsyshme dhe është me ndu e shëndetshme para 20 viteve, për shambull, ta është e gabushme. Për shambull, para një kohë, sportistët në fush, gjatë treningut, nuk kanë pi ujë. Se sa ma pak ujë me pi, është ma mirë se nuk hargjan shumë ujë, që po dion do mendime shumë të gabushme, që ta është ato janë të hudhë në për tokë, edhe fatë kështësisht, disa ja i zbatojnë ende, që është shumë gabim, se na jemi dëshmitar që në fusha sportive si të bat një lëndim, shfrytëzojmë pi ujë, apo bat zanësimi, ende pa dalë për fushës, ja qesin jakën në kre dhe ujë japin me pi, në ju ba rehidrimi. Nëse kalohet në dehidrim, atë problemet do t'jenë të vlaja. Kështu që kjo është një shkencë cila gjithmonë përparat, gjithmonë është në zhvillim me sipër. Mirë po, është shkencë e re, po tash tek ne, pa të keqësirë që gjanat e reja mbetin të pa plakuna. Na do të një vjetru, që shi vjetrojmë, nëse punojmë këtë drejtim. Edhe tash do të punu, po këtu banë shumë edhe keqë përdorime, saj për këtë aspektit të ushqyrit, ka shumë informata në internet, rrëtë të ushqyrit, ki shumë programit të ndryshme, cilat nuk do të cionë të sakta. Interneti është një themi një oqean informatash, po nuk janë krejtë sakta. Ma shumë ki informata jo të sakta, se sa të sakta. Për këtë arsye, nëse veç miren informatat rrët nutricionit, të ushqyrit të shëndeshëm, po informata tjera, duhet të zgjedhë burimi, kush pa jep atë informat. E jo e pash njenin, e tash që kjo të e kash tjetër s'ka. Jo prese shumë publikojnë për klikime. Një informat, një lajmë të ditorë të zakonshëm, nëse hynë disa media, është që ndryshe ta interpretojnë. Që që duhet me u përcaktu cilës po i beson e cilën po e merë. Nutricionizmi, pra është shkencë e cila është ndryshime si, për që ka të bëjë direkt me shëndetin tonë. Ashtu si ushqemi, ashtu dhe do të kemë shëndetin. Kesh ushqyshmëria, kryesisht manifestohet në formë të mbi peshës dhe nën peshës. Mirë po jo vesh kjo. Se kemi persona që ka një keq ushqyshmëri sa i përket marrjes e mikronutrientëve, për shkak të ka munges hekurit, vitaminën B12, apo acidin folik. Edhe ky person nuk është me mbi peshë, as me nën peshë, mirë po do të zhvillohet anemia. Ky persona për shkak të ka munges selenin, sa është ushqyë si duhet, ai prapë mund të jetë me peshë normale. Po të njëjtën kohë mund të zhvillohen problemet e gjendrës së tiroides, apo problemet intelektuale. Apo vitamina A, për shkak. Që ta e nëzajmë në asgja shumë këta, kemi me pas probleme me të pamën. Ti mund është me qenë me peshë në regullë, mi pasi grupet mëdhaja, që karakterizojnë keqë ushqyshmërinë, mund të jetë mbi peshë dhe nën peshë.